Urifje. Ka si e pëllohet humori kur vimë në studio. Pa tjetër, mirë mëngjes, Alban Musa. Dhe tani ne do shkojmë në Itali, Alban, se sot të kemi ndarë mëndjen. E nisëm e Italinë, do jemi në Itali, dhe ti do kesh në Itali pas pak të ftuar. Po, jam, shumë të gjithë në Itali. Dhe ati do të kemi Ada Gumën, e cila është artist make-upi dhe jo vetëm, sepse ajo është një ndër ato vajza e cila bën make-upin vetëm të personave që të aktorëve në teatr. Po ti je njëri i zakonshëm, nuk ta bën make-upin. Jo, vetëm jo, sepse bën. Ada, jo, ja, sepse Ada është ka marr diplomë për këtë gjë. Vetëm për make-up të. Është make-up artist. Po make-up artist. Do të thonë bën dhe bën edhe efektet, edhe gjë. Po pikërisht, nuk mund ta bëj kushdo. Mirë se erdhe Ada, mirë se. Mirëmëngjes Ada, mirë se erdhe. Mirëmëngjeta, ju fut nga Italia. Sa energjike, sa energji. Sa e bukur që kemi Ada. Edhe ju. Faleminderit shumë. Në rastin tonë edhe gënjeve pak, domethënë. Po të na shohësh, po të na shohësh vështirë është ta japësh një epitet të tillë. Ese na ka parë, ka bërë opinionin shumë përpara sot ato. Jo, jo, për burrat e kisha fjalë. Ada, në fakt unë sa të them që ti je ose nga duart e tua kalon pothuajse një pjesë e madhe e artistëve italian. Por si ka nisur historia, karriera jote, dëshira për të qenë pjesë e kësaj fushë në jetën tënde të bësh make-up? Ke marrë ndonjë spunto? Ka qenë ndonjë pjesë ndikim në jetën tënde? Sigurisht që po. Kur kam qenë e vogël, mami më merrte me ka pas punuar në rroba qepsi dhe ka qenë brigadiere e në PV-s dhe ajo punonte me italianët edhe ka punuar me shumë brand, me Armanin, me Ceruti, Mediadora, kështu që kur unë isha e vogël, shkoja disa herë te ajo te puna saj, edhe më ka hyrë kjo lezeti i modës, edhe në Durrës, në bulevardin, kanë qenë, kam shpi në bulevardin në Durrës, berberët më të mirë të Durrësit, edhe unë kur isha e vogël, i shikoja, si punonin. Edhe kur njerëzit dilnin në për qytetar, në bulevard, unë i shifja si u veshnin, si kishin flokët, si kishin make-upin, dhe këshu lindi pasioni im që e vogël. Ti merresh, je specifikuar vetëm për make-upin, apo merresh edhe me pjesën e flokëve? Jo, unë në fillim kam lindur si parrukiere. Kam bërë superioret këtu në Itali, 4 vjetë. Më vonë, në moshën 17 vjetë që kam filluar të punoj në për sfilata, kamera de la moda, edhe kështu një. Do me thënë, nga fotot që përshojmë, ndryshimin para dhe mbrapa, jam i bindur që në qofë se unë do vijë atje do i ngjaje George Clooney-t mbrapa, ndërsa Albani me siguri, Daniel Craig. Dhe mësë do t'i lyën i flokë, do t'i bëni bjond. E përgë është edhe në modë. Po, pra. Bjond dhe më të me shumë. Po. Albani ka dhe karakter, dhe më dhënë, ka karakter, se është dhe aktor. Dhe më dhënë, mund t'a... Po. Mund të janë plastelin, mund bësh të duash për mua. Ama nga eksperienca që në moshës 18 vjeçare, më pas t'i Ada ndjek universitetin në Barcelon për make-up kinematografik? Jo, në Barcelonë unë kam bërë për një akademi për flokët, kurse në Romë kam bërë akademia në kinematografika në Romë, kur aty është Rai, është janë gjithë bota e televizoreve. Domthonë, je zonja të bësh efekte speciale në fytyrën e njerëzit. Përderisa e bën tek tani kemi disa VIP, unë disa njoh, gjithë nuk i njoh. Domthonë, jo, kisha fjalën për shkak mund ta thoj. Mirë, gjithmonë më tepër. Mund ta përçudnoj dikë, ti bën një plag, një gjë në fytyrë, domthonë. Nuk më pëlqen shumë, më pëlqen më shumë të zbukuroj njerëzit. Po, jo ti shëmtosh, jo ti shëmtosh. Dhe sa shofun je... Po pati rastin, pëse jo. Me sa shofë unë, teknikat që ti përdor janë shumë afër naturalist, me sa shofë tek vajzat. Okej, ka edhe element që janë pak më specifik për sfilata që duhet grim më i theksuar, po me sa shofë ti e shumë afër naturalist. A është kjo, e zgjedh ti kështu, apo kështu kërkojnë vajzat, kështu është trendi? Atëherë,
Fashion Week që un kam qenë K-artist do me thanë që është koordinatori, ajo që e zgjell moodin. Unë, si shifni videon që kam bërë këtu, kam bërë një look shumë ndryshe njëna nga tjetri, me shumë aksesori edhe në make-up, me jam inspiruar viteve 20 për GX, këtu isha për GX Special Week, apsho, edhe shifni make-upin në shumë viteve 20. Moodi është shumë si Kleopatra. Po. Po, po, shumë interesante janë, shumë interesante, sidomos buzët, vetulla, domethënë. Ama se mezi po pres kaloj te VIP-at. Kalo. Mezi po pres të kalojmë te VIP-a. Po çat temi, që te Maria De Filippi që ka kaluar në duart e Ada Gumës, që tek prandaj nuk i ja dallojmë moshën e Marianit. E, po ka ca foto që ndoshta mund ta kemi si të kamufluar, po të qëllon që është janë nga duart e Adës, ato flokët edhe grimi. Dhe jo vetëm i Maria De Filipit, na thua e ti disa emra tani që mos gaboj unë rrugës. Atëre, jo vetëm italian, po edhe shumë internacional. Si, Malmeta, kjo s'ka nevoj, kjo është me efekte speciale vetë. Kam bërë flokët, se s'kemi pas shumë momente, po jemi prezentuar në për backstage, jemi parë disa herë në për backstage, se kemi qenë në të kohë gjithmonë, si thuet, gjithmonë bashkë në për njëtët e vendë, edhe Trina, kur ju e dini shumë mirë në për backstage është shumë kaos. Po, është bukur që të jemi edhe ne shqiptarët në për backstage. Shumë bukur. Dhe më pas, e pas, se si ka dar? Maria është super, unë e dua. E është grumë, e jashtë zakonshme, dhe thëmë drejtën. Ka një energji shumë të mirë. A, LP Laura. Ajo, fliste italisht, apo vetëm anglisht, LP? Këtu mbaj, këtë tani, këtë foto që ke bërë tani, këtë foto dhe ta futësh në kërniz, se ke dalë dhe më bas papës, kjo është njeri u mirë në cishëm në Itali, dhe më. Po, sepse baba im ka pas los futbol në Durës. Shiko. Dhe unë një takë atit që baba im ka qenë futbolist në kohë e verit. Në kohë të lashta. Dhe më cili ka qenë pozicioni i babës në fusha, apo se ke ditë? Atere, nuk i di shumë mirë, po... Nuk ka rëndësi. Futbolist, po si kete, futbolist. Gjunaf që tje ka djekë një pjesë e vogël e fotos, po e rrugullojmë. Këtë foton, kote kete. Kush është? Gjigi D'Alessio. Gjigi D'Alessio, po pse e mërë? Po. Në ka marrë madhe dhe për këngët e. Që pitë për talava italiane. Po pse e mërë? Nese, e shijet e mija nuk janë fort mira, pra ndajte. Roberto Senci është produktori, Luca Carboni, super, Massimo Ranieri, Massimo Ranieri, io l'adoro. Kur këtë thotë mi më gjestë, trëmbet lagja. Sinclair? Sinclair, pa tjetër, pa tjetër. Mutja kështë... Gjani, këtë nuk plaket kur. A lidhje që ka Ada me Gjani Morandin e përmëndet dhe vazhdimisht dhe në postimet e saj. Jo, Richie Beautifuli, Ron Moss, pu. Pra, kënge me gjithë ka. Gjalluka, ka shoku në vetë të ngushtë që është shqiptar. E djedi. Ah, okej. E djim për Gjallukën të. Ato janë Offenbach, Thompson, wow, tu jemi në botër e sfilateve. Po, po. Jemi në televizor. Jashtë zakonshme, jashtë zakonshme. Tani, kur i shefë Noemin, me Noemin, shumë karakter ka Noemin. Adoro. Fedes gjithashtu e këshumë e rrata. Po, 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 Fedes e pamete. Në jemi me balerinë. Takon në njerë një njerit zakon shumë njetë, në shikë së më marrë në njësë. Ja, unë jam shumë e zakon shme. Okej. Unë ri me gjithë, mu apëllqen të ri me gjdo njëri. Këke më te për që ke afer zemrës, që ke misi, shëshëri, nga këta personashe që pa? Rosin, përshëndes, është një njëri, nuk e disë e njifni këndon të sole, kuare, amore. Unë kur isha e vogër që pidoja
punën time, e ngjoja gjithmonë në radio, edhe kur e takova në festival, ajo është super. Po jo vetëm ajo. Jo, vetëm ajo, po ato e kem. Gjuzi që është në Vara, jeton në Vara ja, për mi. Me Gjuzi Fererin e pa shoqëruar nga Alketa, do më një kemë. Në Shqipëri. Po, po. Po, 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 erdi dhe me shumë sukseshme, dhe më ka dhënë dhe koncerte, ja, okay. Ka bërë duete me Alketën, dhe më është mirë shumë. Por me që se Ada së shpiti do të vinë edhe në Shqipërinë, Tiranë, presim që të kemi edhe me snesh, të takojmi, pa titër, pa diskutim. Duham pa tjetë, duham pa tjetë. Dhe falendiri shumë, shumë që ishe sot me ne. Shumë pozitive. Qa, e dashë. Ju pus. Edhe ne papshim, jesh shumë mirë. Dhe në mënyrë të magjishme, në mënyrë të magjishme do largohemi shumë shpejt se Albani i vajti ora. Edhe ka disa të ftuar sot. Ka disa të ftuar. Po. Mirupafshim. Faleminderit Albani. Jemi nesër, papshim.